Me bukosjen e ti të plot, ndaj pyetjeve asgjësuese për pretendimet, de facto mashtrimet e ti, hajduti Gjipes, Edvin Gjipea, pranoj se ka mashtur publikisht shqiptar, kur deklaroj sa i dhe nëna e ti kanë kërkuar, nuk kanë kërkuar kur një metër katror tokë, ndërkohë që nëna e ti e ndjerë është palë pa ditë se në gjukatë nda i shtetit shqiptar për 224.000 metër katror tokë në gjirin e Gjipes. Me kodin e ti të heshtjes Edvin Gjipea ka pranuar gjithashtu se ai, do me thënë, nëna e ti e ndjerë dhe familja koleka kanë marë pa asnjë dokument zyrtar kadastral apo shpronësimi 224.000 metër katror tokë në gjirin e Gjipes, zonën më panoramike dhe më turistike të vendit. Edvin Gjipea, i kapur në flagrancë me vjedhjen më të madhe të tokës pa dokumenta zyrtare pas asaj të mikut të ti Plum Gjoka në Velipoj, nuk paraqiti dot hartën për të provuar se 224.000 metër katror tokë ndodheshin ashtu si që deklaroj aju diku lartë në Ripa Malesh dhe shumë largë nga Buzdeti, por pranoj se ka mashtruar publikisht shqiptarë, sepse tashmë është faktuar nga gazetar investigativ se 13.300 metër katror tokë të gjithë sipërfaqes së plaçkitur ndodhen ndër rrugën Vlorë Himar dhe zbresin gjerë në buz ujë në zonën më panoramike dhe më turistike të bregut shqiptar. Po kështu, ai heshti nuk guxoi të përgjigjet pyetjeve gozhduese, sepse miku i tij Artan Lame i ATP-s dhe kadastra e Vlorës refuzuan kërkesën e njohjes dhe kthimit të kësaj toke nënës së tij të ndjerë dhe familjes koleka, sikundër nuk u përgjigj dot pyetjeve se pse Lame nuk zbardhi vendimin e refuzimit. Natyrisht, para kësaj heshtje fajsuese, përgjigja vetë kuptohet nga çdo qytetar. Por në mbrojtje të interesit publik dhe për të nxjerrë në dritën e diellit këtë vjedhje të 224.000 metër katror tokë, theksoj edhe një herë që është vjedhja më e madhe e tokës në 32 vite pas asaj që ka vjedhur Plum Gjoka në Velipoj. Sot unë do t'i shtroj edhe disa pyetje të tjera para publikut, hajdutit të Gjipes Edvin Gjipea, dhe konkretisht. E para, a ke angazhuar o hajduti Gjipes arkitektin e famshëm Vimi Mas për studimin e 224.000 metër katror tokë e vjedhur në Gjipe? 2. Në rast se po, në ç'vit e ke angazhuar atë dhe a e ke dërguar në Gjipe për studiuar tokën e vjedhur, dhe kur e ke dërguar atë? 3. Në rast se e ke dërguar në Gjipe arkitekt në famshëm Mas, e dërgove atë diku lartë në Ripa Malesh dhe shumë lartë nga Buzdeti, apo fiks Buzdetit rëndës kanjonit mahnitës të Gjipes? 4. A ka bërë në një projekt arkitekti i famshëm Mas për zhvillimin e zonës dhe për resort turistik në tokën e vjedhur të Gjipes, të plaçkitur pa asnjë dokument kadastral apo shpronësimi që të vërtetojnë pronësinë e nënës tuaj të ndjerë dhe familjarëve të saj në këtë tokë? 5. Në rast se arkitekti i famshëm ka bërë një projekt të tillë, a e ka bërë
atë për diku atje lart në rripa malesh, shumë larg buz ujit, apo kalivaç, mbi monumentin natyror më të mbrojtur të të gjithë bregut të detrave të Shqipërisë, që është kanjoni Mahnitës i Gjipes, buz uj dhe në zonën më panoramike, më turistike të brigjeve shqiptare. 6. Së fundi, sa e keni paguar arkitektin e famshëm Mas për projektin e tokës së grabitur në gjirin e Gjipes dhe me çfarë fondesh e keni paguar njërin nga arkitektët më të kushtueshëm të Europës në rast se e keni paguar? Së fundi, theksoj përsëri, publiku shqiptar pret përgjigjet e këtyre pyetjeve, të cilat duket se do të kenë fatin e të parave, por gënjeshtrave, por gënjeshtra i ka këmbët e shkurtra dhe bashkë me të do të rrëzohet edhe hajduti 2 metrosh i 224.000 metra katorë tokë në zonën më panoramike dhe më turistike të bregut Shqipërisë, gjirin e Gjipesë.